Në kohën kur normalisht është rikthyer presioni që ky draft ato të procedohet tutje. Këtë mbledhje nga jashtë po e përsjell gazetaria Bleona Dallavera dhe du të lidhemi drejt për drejt. Përshëndetje Bleon. A ka përfunduar realisht kjo mbledhje dhe cilat janë pikat që po diskutohen? A është në mesin e tyre edhe ajo për draft statutin e asociacionit? Përshëndetje nën për ty dhe për të gjithë shikuesit e kanalit 10. Jemi këtu para selisë lidhjes demokratike të Kosovës në Prishtinë, pra pikërisht në kohën kur presioni ndërkombëtar është rikthyer për draft statutin, është rikthyer për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Lidhja demokratike e Kosovës po mban domethënë një mbledhje e cila ka filluar në orën 3 dhe po vazhdon që të mbahet ende, pra ndër 8 pikat e rendit të ditës, LDK-ja të veçanti ka dhënë pikës 3 për diskutimin dhe dorëzimin e dokumentit analitik të draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pra, kjo po ndodh para pikërisht në kohën kur bashkësia ndërkombëtare ka kërkuar edhe nga partitë opozitare që të japin kontribut apo të japin kontribut në çështjen pra asociacionit të komunave me shumicë serbe. Po ashtu sa i përket asociacionit dhe draft statutit, ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, të Entën ka thënë se draft statuti i cili i është propozuar Kosovës për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe përmbush të gjitha kriteret e kushtetutës së Kosovës dhe ai ka kërkuar që sa më shpejt ky draft statut të kthehet të shkojë në gjykatën kushtetuese pasi që e njëjta është ajo që e jep fjalën në fundit sa i përket formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Po ashtu gjatë ditës ka reaguar edhe kryetari i kuvendit Glauko Njufca, i cili ka thënë se sa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe, ai ka thënë se draft statut Kosovës nuk mund t'i dërgoj bashkimi evropian, pasi që sipas ti i njëjti nuk ka ndonjë rol për të dërguar pra draft statutin Kosovës. Pra na jem këto janë të gjitha informacionet që i kemi nga vendi këtu ku po mbahet në lidhja demokratike ku po e mbahen pra mbledhjen, sa i për ku po diskutohet, siç e thash edhe më herët për draft statutin që i është propozuar Kosovës për formimin e komunave me shumicë serbe. Faleminderit Bleona shumë për të lidhje të drejtë për drejtë. Normalisht përveç ekzekutivit edhe partive opozitare një farë vore me i është kërkuar vazhdimisht një qëndrim për ose kundër draft statutit, megjithse në deklarimet të ndryshme pra ka pasur rezerva nëse përkrahin si të tillë me gjithë vërejtjet që kanë dhënë ndërkohë për këtë përmbajtje të draft statutit, veç mas në 4 pika që ata i kanë kontestuar dhe që i kanë vlerësuar se qojnë për te një asociacioni si që ishte parashikuar edhe me pakon e atisare. Si do qovë, do të rikthejemi me të tjera lidhe të drejt për drejta edhe do të shkojmë me